Në bibliotekën Fanoli në Gjilan në organizim të Ars Klub Beqir Musliu në kuadrë të manifestimit tradicional vjeshta letërora e Gjilanit e në pranit të një numri të konsiderueshëm ardashësish të shamir të fjales së shkruar, është vlerësuar lart opusi i krimtaris letërore 30 vjeçare të autorit Nexha Tregja. Vepra voluminoze në sasi e mbreslënse në cilësi, përveç në prozë e poezi në gjuhën Shqipe, ajo është përkthyer në mos të kënaqshme edhe në gjuhë të huaja, u tha me këtë rast. 16 vepra botuara deri më tash, 6 vlime poetike, 6 vlime të kritikës letrare, 3 përkthime në 3 gjuhë, në anglisht, në suedisht dhe në rumanisht, si dhe një panoram për etike në juësit e komunës e kamunisës. Studiusi Anton Nik Berisha bërë një vëzhgim kronologjik kontinuitetit të krimtarisë së autorit. Fjala ime pa thënë, shëtit në për trotuarën me hakë. Dhe më thënë, shikoni se poeti nuk ka për detyrë të thotë prej për dhej se ishte një kohë kështu, por dhe më thënë i ka kushtuar rëndësirë dhe këtë bërgjë që i thasë në tonë, janë të rëndësishme për shkak se na fusim në sërcinë e asajjetë, në sërcinë e fatit tragjik të mirë. E në këtë ngjarje nuk kanë munguar as deklamimet nga opusi i krimtarisë poetike të autorit. Në sytë e qillit, duke pla, kur mija ma të preskonin detit, të shikimet i afroje. Në zemrën e pagjum, buzët i shkrije në mundin e pritjeve në oasë. I thurje him e dashuris, dheri sa fletët shkundën frytin e kësajsine e euforit. Për opusin e krim të arisë letrare të autorit Regja, kanë folë dhe diskutues tjerë. Lirikat meditative përveç meditime të thella, i karakterizon edhe përjetimi i natyrshëm i autorit dhe në disa raste në gjyrimi e dhe gjatë. Mbase për mosat e sukeqës, pak nërësia, e në disa raste dhe shkymimi e kandohet autorit, duke liruar nga shtrëngesat e ndrydhet dhe kështu është krijuar hapësir për daljen në sipërfaqe të natyrës së qetër njerëzore, për shpërthimin e talentit poetik, i cili është kurorizuar me disa nga krijimet më të mira të tij. E diskutimet e kritikëve pjesëmarrës janë përcjellë në vazhdimësi me recitime poezish nga krijimtaria poetike e autorit për ta plotësuar mozaikun letror të krijimtarisë së tij para auditorit prezent. Shkoja të prekja dhe të ikje me shkumën e detit në trazim. Kjo erë ëndra bardh për të i harimit, çdo mëngjes, sa erë në vargu tim, shilote e mshimit. Me vështrime të shkurta të thukta për krimtarin letrare të autorit Regja, kanë folur edhe studiuse e kritik tjerë. Poezia Nexha Tregja, bardh me veti një mesaj të karakterizuar me një fuqi të dashurisë njerëzore pa dallime dhe në çdo kohë. Kur erdhi dashuria, bota nuk ra përmbys. Semantika e kërkimit për çmtime të përbërësve poetik në këtë vëllim, gjithsesi poeti e çon tek ato çaqe të ardhëu të ngrëdhyra në kode që nga lashësia. Çka ndërtojnë ato kode enigmatike për fatin e etnis pas vërtimit të tyre? Gjithsesi, kodet e kancelerive të vendosjes janë përplasur mbi kurrizin tonë, duke shkëputur pa dhemshëm gjymtyr të trufit tonë etnik. Plagët tona ende kollojnë. Duke i grishur të më thënjën të fjallëve të reja, fjallët e poezis në gjatit materializojnë sisteme të kurorzuara estetike të cilat blojnë për dashurin dhe e dhe u klirë, për bukurit e ti natyrore, për hershmërin e tokës sërbrore, ku duhet gjurnuar rënja jonë, pse e kanë zjerë në dritë nga gollët e erta, te antikitetit, atje, ku themele i lire, ruan i gjatë ku i derdur për lirin. O njeri kësaj toke. Krejt në fund të kësaj ngjarje, të pranishmit në panel e audiencë i ka falënderuar vet autori. Kjo është ëndër e imja që popull e imë, mishtë e mi, dashamir e fjallës të bukur artistike Shqipe, tjenë bashkotar në këtë kodonë, që ende sot e kësaj dite po e kërkojmë vazhdimësinë e kësaj hije
të dëshirushme, pra dhe tonë njerëzit tamë në cilë të komunikojë bashkëtarisht. Manifestimi kulturor Vjeshta Letrare Gjilani 2019 vazhdon edicionin e tij të 10 me promovimin e veprave dhe prezantimin e krijuesve të ndryshëm çdo të shtunë në mesditë për 10 javë me radhë.